ishte hera parë që kultoja me avion dhe para si se kisha marrë me shumë frikë, ndodhi shumë ndryshe, ishte shumë bukur, ishte një eksperiencë shumë e bukur. Dhe tani që jam këtu, po më pëlqen që ka shumë bukur Praga, një vend i papar. Edhe pse tani jam shumë emocionuar, duhet të punojmë shumë për ato 4 finaliste që do të dalë. Baj mund audicionin e parë që bëm dhe mënyra se si reagoj publiku më bëri që të kemë shumë besim në vetvete. Dhe ja, sot jam këtu në tetshën më të mirë të vajzave dhe shpresojmë që t'i arrij edhe 4-shes më të mirë. Dhe do t'jap maksimumin tim që të vërtetoj që unë e meritoj atë vend. Përshëndetje. Take one more step towards you, 'cause all this waiting is regret. But don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I love the most. I learned to se kam një përshtypjen, nuk më përcohet dhe një emocion, ma... Këndon në njërë shumë binare, ndo shtë? Nuk ma përcohet dhe nuk më ndova që ta një. Ishte një prezentimi mirë? Po, besoj që po, kam dhënë edhe prezentimet mira, por them që do t'ishte shumë mirë dhe kë. Pa që fatë sot, falinderit shumë.